I them gjithmonë se bën gjithmonë pyetje po pse u lidhe me mua, pse u dashurove me mua, nuk ka tjera ti djalë i ri në atë moshë. Ato provokime. Një po, për normalisht ne të dimë një pasere dashurinë. Jemi një në një moshë shumë të re, un kam qenë 19 vjeç, Enada 18 dhe ishte akoma me ato dyshimet e para, domethënë kaq i ri nuk më bën pyetjen gjithmonë kaq i ri ti nuk patë dëshirë për vajzat tjera. Them drejtën është e vështirë i thash dhe e them me plot gojën që gjej një vajzë si ty. Edhe ndihem kënaq që jam pranë te. Se këto do të do ishin ti, un ndihem vërtet mirë kur dëgjoj Gertin që e shpreh vazhdimisht kur unë ja bëj këtë pyetje, po unë mendoj që çdo burr do thoshte kështu për gruan e tij, do të thonë është speciale. Kështu që unë ndihem mirë që jam atë se di. Ndihem mirë.